nuk duhet dhe nuk do ta kisha anashkaluar edhe një kontribut të madh që ke dhën, po jep edhe për klubin e vendlingjës tënde për arsimin e Çegranit. Disa herë kemi pa Zeni Osmani, i cili në format të ndryshme me mundësitë e tij ka kontribuar për arsimin. Na thuaj që dashuri është për arsimin dhe cili është e kontributi? Po mund të them se nuk ka qenë edhe kontributi shumë i madh. Mendoj, çdo herë mendoj të kontribuoj për klubin të cilët kanë luajt shumë familjar, shumë shok të mi. Normal është një klub i zemrës të thujem edhe pse nuk kum luajtur kur për arsimin. Por ne gjithë do me thonë, banorët e Çegranit të gjithë e duam shumë arsimin dhe mundojnë atë kontribuojmë sa kina mundësi të gjithë. Edhe si vjet kanë edhe rezultate të mira dhe besoj se dhe arrinë suksesin të kualifikojnë në Ligën e ditë të Maqedonisë. Të gjithë dëshirojmë dhe ina tifoz të zjarë për arsimin. Mendon se ka ardhur koha arsimit rikthehet te vendi ku e ka? Po mendoj se ka ardhë, por të mbijetu në Ligën e ditë duhet normalisht edhe buxheti rritet edhe duhet të sigurohet një sumë me cilën klubi mund të mbijetojë, sepse Liga e ditë të detiron të biesh lojtar ma kualitativ dhe normalisht janë harxhimet ma të mëdhoja, por besoj se do t'ja arrijë.